Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! U vjen në ndihmë moshave mbi 50 vjeç e sipër. Konsumojeni për 30 ditë me rrallë dhe do të mbeteni pa fjalë nga rezultatet. Gjenxhefili ka kohë që përdoret për qëllime të gatimit dhe ato medicinale. Përfitimet e mundshme shëndetësore përfshijnë zvogëlimin e të përzierave, dhimbjeve dhe inflamacioneve të ndryshme në tru. Gjenxhefili mund të përdoret për të bërë çaj, i coptëzuar ose i shtypur në keri, ose i that ose i kristalizuar me mbëlsira dhe shiqerna. Konsumimi i frutave dhe i perimeve të gjitha vëllojeve shoqërohet me një rrezik të reduktuar të shumë gjendjeve të lidhura me jetesën. Megjithatë, disa erëza mund të ofrojnë përfitime shtesë shëndetësore. Një nga këto është edhe gjenxhefili. Analiza shkencore tregojnë se gjenxhefili përmban qindra përbërës dhe metabolite, disa prej të cilave mund të kontribuojnë në shëndetin dhe shërimin. Nga këto është gjingjerol, që janë ulëntuar dhe kanë arritur në përfundim se gjingjeroli ofron benefite të mira për organizmin tuaj. Gjenxhefili është një nga ato erëza më të fuqishme të globit. Ata i gjejmë të freskët, të thatë dhe në formën e pilulave. Gjenxhefili është një nga erëzat më të shëndetshme, falë ushqyesve dhe përbërësve bioaktiv që ajo përmban. Nëse nuk e keni menduar deri më tani, dëgjoni në këtë video të gjitha ndryshimet pozitive që i ndodhin organizmit tuaj, falë konsumimit ditor të farave të gjenxhefilit. Gjenxhefili është një nga erëzat më të shëndetshme. Përbërësit e gjenxhefilit zbusin irritimet e sistemit të tretjes. Ato stimulojnë prodhimin e përshtymës dhe lëngjeve biliare dhe lehtësojnë lëvizjen e ushqimeve nëpërmjet sistemit tretës. Konsumimi i gjenxhefilit përpara vakteve përshpeton përpunimin e ushqimeve në stomak dhe përmirëson tretjen me 50%. Çajin e gjenxhefilit mund ta përgatisni duke zgjerr një gotë me ujë 2 deri në 3 cm gjenxhefil në feta dhe kështu të përfitonin maksimum prej tij. Kompanitë fenolike dhe gjenxhefilit janë të njohura për të ndihmuar në lehtësimin e irritimeve gastrointestinale, stimulimin e përshtymës dhe prodhimin e vrerit, dhe largojnë kontraksionet e stomakut përderisa ushqimi dhe lëngjet lëvizin përmes traktit gastrointestinal. Në të njëjtën kohë, gjenxhefili gjithashtu duket se ka efekte të dobishme në enzimat, të cilat mund të rrisin lëvizshmërinë përmes traktit të tretjes. Çamçakëzi i gjenxhefilit i papërpunuar ose çaji i shishëm i gjenxhefilit është një përbërës i zakonshëm i shtëpisë për ta përzierë atë dhe të trajtoni sëmundjet të ndryshme. Marrja e gjenxhefilit për sëmundjet të lëvizjeve duket se zvogëlon ndjenjat e të përzierave, por duket se parandalon dhe të vjedhat. Gjenxhefili është i sigurt për të përdorur gjatë shtatzanisë për të lehtësuar të përzierat. Ajo nuk është në dispozicion në formën e gjenxhefilit në tablet ose në bonbon, në mënyrë që të lehtësoni edhe këto probleme. Por jetoni të përzjera, atëherë konsumoni 1 deri në 2 gram gjenxhefil në ditë në mënyrë që të reduktoni ato. Një studim që përfshiu 74 vullnetar në krye të Universitetit të Gjeorgjisë zvoloi se përdorimi i përditshëm i gjenxhefilit zvogëlon dhimbjet e muskujve të stëngarkuar me 25%. Gjenxhefili gjithashtu është gjetur për të zvogëluar simptomat e dhimbjeve të forta për disa gra që përjetojnë gjatë cikleve të tyre menstruale. Studim të cilit i referohemi u zbulua se konsumimi ditor i gjenxhefilit zbut dhimbjet muskulare me 25%. Gjithashtu ai është i mirë edhe për sëmundjet e zemrës. Studimet kanë treguar diabetiket që konsumojnë 2 gram gjenxhefil pluhur çdo ditë shënojnë ulje të niveleve të sheqerit në gjak me 10%. Niveli lart i sheqerit në gjak është një faktor i cili prodhon rrezik për sëmundje të zemrës, ndaj duhet të tregoheni të kujdesshëm. Përdorimet e tjera të mundshme përfshijnë uljen e kolesterolit, uljen e rrezikut të mpiksjes së gjakut dhe ndjehemi në nivele të shëndetshme për sheqerin në gjak. Gjithsesi, nevojiten më shumë kërkime për të arritur në vlerat përfundimtare të gjenxhefilit. Ekspertët thonë se konsumimi ditor i të paktën 3 gram gjenxhefil mund të ulë ndjeshëm nivelin e kolesterolit në gjakun tuaj. Inflamacioni është përgjegjës për një shtesë sëmundjesh që i kanosin organizmit. Më të përhapura është osteoartriti që prek kyçe. Ekspertët shprehen se konsumimi ditor i ekstraktit të gjenxhefilit nevojën për të marrë medikamente. Disa substanca mirëbërëse nëse në gjenxhefil janë duke u testuar
mund të ofrojnë në trajtime të mira edhe për qelizat të dëmshme të cilat mund të rrezikojnë shëndetin. Një studim zbuloi se konsumimi ditor i 2 gramëve të ekstraktit të gjengjefilit pakson numrin e molekulave nxitëse të inflamacionit në sistemin tonë tretës. Gjengjefili është i mirë edhe për shëndetin tonë mendor. Plakja është një proces që mund të përshpetohet nëpërmjet një sër faktorësh, siç është inflamacioni kronik ose stresi oksidues. Të dhëna tregojnë se ankthi mund të përmirësohet me gjengjefil dhe të pengojë gjithashtu edhe dëmtime në tru. Konsumimi ditor i gjengjefilit përmirëson kujtesën dhe shëndetin e përgjithshëm mendor. Përdorini gjengjefilin në gatime ose në çaj për 30 minuta me radhë për të ndihmuar në përmirësimin e shëndetit tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Ekspertët thonë se repat në dimër dhe gjengjefilin në verë mbajnë mjekun larg. Gjingjeri ose gjengjefili konsiderohet si një prej bimve më të shishme dhe më të shëndechme të planetit. Vlerat e ti shkojnë në përtejës ti nësë vetme. Gjengjefili një antioksidant i fuqishëm që pastron trupin nga elmet. A i bën një pun të mrekullueshme në kurimin e shqetësimeve të stomakut, kundër inflamacionit, stimulon qarkullimin në gjak, hollon gjakun, lehtëson dhimbjet e muskujve dhe lufton infeksionet të ndryshme të brëndshme. Këto vlera nuk janë në një legend urbane, tashmë janë të miratuara shkencërisht. Një studim i publikuar nga Qendra e Bioteknologjisë i jep fund spekulimeve. Ky studim shpjegoi përfitimet e gjengjefilit për problemet të sistemit tretës, për probleme me stomakun, gjatë udhëtimeve dhe jo vetëm kaq. Kërkimet më të mira që vijnë nga konsumimi i gjengjefilit vazhdojnë. Disa prej tyre sugjerojnë se ky produkt pikant përdoret edhe për të luftuar kundër disa llojeve të qelizave të dëmshme që e kërcënojnë organizmin. Vlerat antiinflamatore të gjengjefilit janë të dokumentuara. Ato theksohen në shumë në një studim të publikuar nga revista ndërkombëtare e mjekësisë parandaluese. E njëjta substancë si që është gjingjeroli e bën gjengjefilin pikant dhe lufton probleme serioze të sistemit të tretjes dhe të zorrëve. Për më tepër, gjengjefilit ja atribuohen edhe vlera në trajtimin e artritit, fuqizime të sistemit imunitar edhe në trajtimin e virozave të stinës. Gjengjefili përmban nivele të larta të vitaminës C, magnezit dhe mineraleve të tjera. Një kup çaji para udhëtimit parandalon të përzierat nëse ju uzë makina ose deti, përmirëson performancën e stomakut dhe të tretjes, kuron probleme të ndryshme në sistemin e frymëmarrjes dhe duke nisur nga ftohja deri te alergji të ndryshme, përmirëson qarkullimin e gjakut dhe qetëson muskujt, për shkak të niveleve të larta të antioksidantëve, forcon sistemin imunitar dhe ndihmon në çlirimin e stresit dhe qetësimin e sistemit imunitar. Për të përgatitur çajin e gjengjefilit, duhet të zgjeni 250 ml ujë, 2 gram gjengjefil të prerë në feta ose të grirë, dhe më pas përfitoni një pije magjike për shëndetin. Rrënjët e gjengjefilit janë ndërbimet më shëruese me vlerat të larta që ofron natyra dhe përdoren në shumë kultura të ndryshme. Megjithatë, gjengjefili është padyshim një nga bimët, përdorimi të cilës duhet të bëhet me kujdes, pasi nuk është i përshtatshëm për të gjithë. Por a jeni mësuar me njerëzit të cilët shmangin përdorimin e gjengjefilit? Joni me vëmendje këtë video në mënyrë që të merrni të gjitha benefitet e përdorimit të tij. Shumë njerëz mund të përjetojnë në përmirësime të mëdha shëndetësore duke përdorur gjengjefilin, por kjo nuk është një zgjidhje e mirë për të gjithë. Ekzistojnë disa rrethana kur gjengjefili duhet të shmanget ose të konsumohet në mënyra të kufizuara. Gjengjefili mund të ndërveprojë keq me dhoje të veçanta të ilaçeve të rekomanduara për probleme shëndetësore. Njerëzit diabetik ose ata që kanë hipertension dhe çrregullime të koagulimit duhet të tregojnë kujdes ndërsa përdorin gjengjefilin si një kur për sëmundje të tjera. Njerëzit që marrin medikamente për koagulimin e gjakut, gjengjefili mund të holloj gjakun dhe do të thotë se mund tjetë i papërshtatshëm për personat që kanë probleme me koagulimin ose kanë çrregullime të gjakderdhjes. Përpara se të përdorni gjengjefil, ekulloni atë mirë dhe këshilloheni me mjekun. Gjengjefili ka tendencën të natyrshme që pakëson sheqerin në gjak dhe për këtë arsye është një nga 8 erëzat dhe barna natyror më të mira për diabetin e tipit 2. Ndaj përdorni gjengjefilin si duhet, në mënyrë që të merrni të gjitha benefitet e tij, pa e dëmtuar shëndetin tuaj të përgjithshëm.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.